Shqipëria ndodhet përpara një sfide të re zgjedhore atë të zgjedhjeve lokale të 8 majit që për shkak të mosmarrëveshjeve mbi zgjedhjet e përgjidhshme të 2009-s, duke se po marrin një rëndësi më të madhe se sa thjesht zgjedhje lokale. Mosmarrëveshjet politike që po vazhdojnë për më shumë se një vit e gjysmë kanë ndikuar negativisht mbi përpjekjet e vendit për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Për këtë folur mbi këtë temë, ne kemi sot ftuar në studio zëvendës ministren e jashtme të Shqipërisë, zonjën Edith Harxhi. Zonja Harxhi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Pra, Shqipëria ndodhet në prag të zgjedhjeve lokale, ndërkohë që tensionet politike ekzistojnë, janë të mëdha. Shqipëria ka marrë paralajmërime se në qoftë se këto tensione vazhdojnë apo thellohen, që siç mund të pritet, mund të ndodhi nga zgjedhjet lokale, atëherë do të dëmtoj shumë shanset për të integruar në Bashkimin Evropian. Sa janë dëmtuar në fakt imazhi i Shqipërisë dhe shanset e saj për këtë integrim? Në rast të parë, duhet të theksoj që imazhi i Shqipërisë në bazë datës 21 janar natyrisht është i prekur. Askush nuk mund ta mohoj faktin që është prekur, për vetë faktin sepse data 21 janar me atë dhunë që është përdorur ndaj institucioneve kushtetuese të Shqipërisë ka bërë xhiron e botës nëpërmjet medias dhe shtypin ndërkombëtar. Dhe megjithatë sa kjo e ka penguar pra mundësinë e Shqipërisë të ardhme në Shqipërisë në Bashkimin Evropian, natyrisht është për të parë në muajt e ardhshëm, në javët e ardhshëm, sepse mendoj që zgjedhjet lokale të 8 majit janë do të jenë një test i rëndësishëm për sa i përket aspiratës së shqiptarëve për të marrë një opinion të duhur dhe një opinion të dëshiruar nga Bashkimi Evropian në tetor, kur është dhe periudha që do të jepet opinioni. Duhet theksuar fakti që nuk mendoj që pikrisht është thjesht për arsye të impasit politik apo të këtij ngërçi politik që ka ekzistuar në Shqipëri prej një viti gjysmë. Ajo arsye apo thellimi të këtij ngërçi politik mbas 21 janarit, arsyeja që mund të na bëjë ne më shumë ose më pak kandidat potencial për Bashkimin Evropian. Ajo të mendojon çfarë është kryesoria, thelpsoria është plotësimi i 12 kriterëve që ka vendosur BE-ja, të cilën ne i morëm përpara disa muajsh, në muajin nëntor me opinionin e vitit kaluar, 12 kritere të cilat duhet të plotësohen nga Shqipëria, jo vetëm për të marrë statusin e kandidatit, por siç tha deri te komisioneri Fyle, ishte pikërisht për të hapur negociatat në atë rast. Sot ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë tha se reforma në fakt janë të papërfunduara dhe çështja e korrupsionit është një pikë kyçe në të cilët do të varet shumë opinion i arshëm që do të marri Shqipëria. Sa e realizueshme është kjo për qeverin tuaj? Është shumë realizueshme, sepse përflasim për një qeveri e cila gjatë këtyre 5 viteve të fundit ka pasur rezultatet e jashtëzakonshme përsa i përket luftës kundër korupcionit, reformave të padiskutueshme. Kur flasim për luftën kundër korupcionit, është flasim për një luftë e cila natyrisht e gjeti në Shqipëri, filloi në Shqipërinë vitin 2005. Në një moment kur Shqipëria absolutisht ishte në hartë, ishte një pikë e zezë në hartën botërore, ku faktikisht dallohej për korrupsionin shumë të lartë, për krimin e organizuar, për trafiqet e ndryshme dhe përbënte problem jo vetëm për veten e saj, por përbënte problem për gjithë rajonin. Sot për sot kemi një Shqipëri e cila sapo ka fituar liberalizimin e vizave dhe për të fituar liberalizimin e vizave duhen të përcohen disa kushte shumë të rëndësishme, siç janë siguria kufitare, siguria e kufive, por edhe siguria e dokumenteve të udhëtimit, por edhe një vend i cili është sot antar i NATO-s. Për të qenë vend antar i NATO-s natyrisht duhet të plotësosh kritere të caktuara që janë dhe kritere normalisht që luftojnë korrupsionin. Dhe Shqipëria ka arritur të plotësojë këto deri në atë pikë sa ka fituar këtë status si vend antar i NATO-s. Megjithatë, tensionet politike vazhdojnë. A mendoni se në këto kushte Shqipëria mund të marrë statusin e vendit kandidat? Absolutisht mendoj që në Shqipëri ka vullnet për të parë gjërat në të vërtetë ashtu siç janë në realitetin e tyre. Mendoj që në rast të parë ne duhet shohim urgjentisht situatën aktuale, një hetim të menjëhershëm, të shpejtë dhe të plotë të gjitha shkaqeve dhe atyre të cilat instiguan ngjarjet e 21 janarit, por edhe të ngjarjeve të 21 janarit vetë, dhe më pas mendoj që strategjia kryesore e qeverisë shqiptare gjatë muajve të ardhshëm pikrisht për të marrë statusin e vendit kandidat, por edhe për të përparuar për sa i përket këtij ngërçi politik, është absolutisht zgjedhjet më të mira dhe më të rregullta që mund të ketë bërë Shqipëria ndonjëherë, dhe duke parë përpara për sa i përket qeverisjes me duart pastra, luftës kundër korrupsionit, edhe kemi një sezon përpara që është sezoni veror dhe ku Shqipëria mendon që natyrisht pavarësisht datës 21 janar,
përsëri do të avancojë në pikë synimin e saj për të qenë një destinacion i fortë. Do të prekim tani një pikë të debatueshme regjistrimin e popullsisë në bazë të vetë deklarimit për komsin. Qeveria greke përmes zëdhënësit u shpreh këtë ditë se vetë deklarimi në fakt është një detyrim i Shqipërisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Është ky vërtet një detyrim në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian? Vetë deklarimi i komsisë? Unë nga ana e Ministrisë Jashtme kam mbikëqyrur gjatë viteve të fundit pikërisht procesin e përmbushjes së disa kritereve që Shqipëria duhej për të plotësuar këtë marrëveshje e stabilizimit asocimit. Dhe nga ana e Ministrisë Jashtme një nga detyrimet që ne kishim si institucion ishte pikërisht çështja e minoriteteve dhe mbrojtja e minoriteteve. Kemi bërë punë mjaft të madhe në të. Një nga pikat kryesore ka qenë edhe çështja e regjistrimit të popullsisë në përgjithësi, duke theksuar këtu, duke vënë pikat mi edhe për sa i përket minoriteteve si një drejtë legjitime që kanë. Është kërkesë, është kriter i Bashkimit Evropian, por në të njëjtën kohë është edhe domethënë sensusi apo regjistrimi i popullsisë është bërë edhe në vende të tjera. Nuk mendoj që është rasti për shumë nga ata skeptik të këtij regjistrimi të popullsisë të gjykojnë apo të mendojnë që vende të tjera nuk e kanë bërë dhe Shqipëria është vendi i parë që po i kërkohet diçka e tillë. Vetëm përpara disa muajsh prita ministrin e diasporës së Bullgarisë, që është pjesë e një qeverie që është qeveri konservatore në Bullgari, në Shqipëri, i cili më tha që Bullgaria sapo i kishte bërë një regjistrim të tillë mbi baza etnike, duke bërë dhe pyetjen opsionale, ashtu siç do ta kemi edhe ne opsionale për etnicitetin dhe për fen. Dhe natyrisht ata kishin dalë me rezultate mjaft të mirë, duke pasur parasysh që Bullgaria është një vend që ka një minoritet mjaft të madh turk, por edhe minoritete të tjera. Kështu që nuk duhet absolutisht nuk shoh që duhet të friksohemi. Ne kemi një institut statistike i cili tashmë është i konsoliduar mjaft mirë dhe përpunon të dhëna prej shumë vitesh. Dhe jam e sigurt që kjo do të shkojë shumë mirë. Në qoftë se ka raste abuzimesh nga gjykatat për sa i përket ndrimit të komsisë, natyrisht që kjo është diçka për të parë me një sy tjetër, por gjithsesi nuk duhet futur kjo gjithmonë në thelbin e asaj që ndryshimi i komsisë është i rëndësishëm vetëm sepse do të jetë pjesë sepse etnia do të kërkohet pikërisht nga ky regjistrim. Pra unë gjykoj që regjistrimi është i nevojshëm. Nuk duhet të friksohemi këtë regjistrimi dhe vendet të tjera, sidomos në Ballkan, shumë vende të Ballkanit, Kroacia ka disa vite që e bën regjistrimin mbi bazë etnike. Zonja Harxhi, ju falenderoj për intervistën. Ju faleminderit edhe unë. Ju përshëndes.